Me viktimave që është këtu i tërmeti gjë shkurtit është edhe aktoria e telenovelave turke e Mela të Media turke kanë raportuar se aktoria u gjete pa jetë në nërënoja e shtëpisë sësaj së bashku me vajzën Pyrian pas një javë kërkimash. Agencia me cilën aktoria kishtë e lidur kontrat për gjyrimet e serialeve, ka shpërë në për të dhe të gjitha ta që humë jetën në këtë tërmet, dërsa e cilëson Emel, një aktore me vlerë të serialeve televiziva e me popularitet kombëtar dhe ndërkombëtar falë telenovelës një herë e një ko. Si pas të njëtave burima, aktoria ka lindur në 5 nëntor një 1970 në qytetin Kadirli, që ndodhet në rajonin e mezdheu të Turqis, veç serialeve televiziva jo performonta dhe në teatrin shtetëror të Adanas.